Hello? Skjønte ikke. På? Nå kommer det volje igjen. Hallo, nå skjønte ikke. Og du må dra til Nortis. Hva er ikke skal på oss far? Sovjetburg? Ani, nëse dojmë të nuk edhe vëndëm të ditë keni më ratë në. Ty është anjëm të ikë, sonë rri. Unë e këmojës. Unë e këmojës. Unë e këmojës. Unë e këmojës. Unë e këmojës.